Live from Tirana. Live from Tirana. Në këtë pjesë të dytë Live from Tirana, unë kam kënaqësinë të kem tani më një mikesh, është Olta Sheta, që rikthehet sërish për të folur për dinamikat e shumta që ndodhin brenda shtëpisë më të famshme në Big Brother VIP 3. Mirë se erdhe një herë dhe kënaqësi. Faleminderit për ftesën e dashur dhe është kënaqësi të jam këtu me ty. Gjithashtu edhe për mua. Tani do ta nisim pak se dihet që vëmendja kryesore është brenda dhomës së bardhë. Pa. Duam apo s'duam, aty është krijuar një trekëndë i fort edhe duket sikur e gjithë vëmendja është aty, edhe pse banorët që janë në shtëpi përpiqen i gjatë gjithkohës i dëgjon duke komentuar ata të tre. Prap duket sikur vëmendjen e marrë kjo treshja e skualifikuar, po them unë. Por si e peti të gjithë ngjarjen, sepse ne po e diskutonim pak bashkë edhe përpara se të hynim live dhe të gjithë po prisnin një herë ku është Egla. Ishte videoja më e klikuar në gjithë historinë. Është vërtet. Egla bëri batutat e veta, si gjithmonë, çfarë do ndodhi me mua se jam një qenie e brisht. E brisht. Prandaj e dua unë atë person për brishtësinë që ka. Atëherë, kurioziteti për se ku ishte Egla gjithë të kohë, ishte për gjithë dhe u pa ça suksesi që kishte. Plus unë shpresoj që Egla dhe jam e bindur që Egla e ka kaluar shumë fort, i ka dhënë vetes fort sepse për të ndënë turnat të dhomë nuk është e lehtë. Ti rri mbyllur në shtëpi që ke televizore dhe gjitha dhe mërzitesh. Jo më të rrish 48 orë në atë lloj gjendje, ajo bardhësia është pak e tmerrshme. Vllai i madh është treguar shumë i mirë edhe i butë siç është gjithmonë sepse është e vërtet. Fakt, dhoma e bardhë ka qenë një dhomë torturash dikur. Po, çdo gjë ishte e bardhë, veshja e bardhë, ushqimi i bardhë, lëvizjeni dhe ishte një, po them, situatë shumë e keqe që ndikonte në psikologjinë e njeriu. Pra nuk ishte dhunë fizike, por ishte më keq. Ose psikologjike. Është një situatë, domethënë, dhe ajo ishte aty për 2 ditë, 48 orë. 48 orë ishte aty në një gjendje dhe ishin te 3 krevat. Unë fillimisht nuk e kuptova. Jo, kur pash klipin e kapa, kur pas tre krevat, thash këtu ka diçka që nuk shkon. Dhe realisht kur është bërë atnat që Eglën që ne nuk e dinim, mendova që pse Eglën nuk e kanë dënuar më përpara. U tha skualifikim dhe jo përjashtim, edhe realisht dhe mos dalja asnjë lloj dhënje deklarate nga ana e Eglës kur u bërë skualifikua, më bëri realisht të dyshoj, sepse thoja, nëse Egla hikën nga Bigu, Bigu për mua ka mbaruar, gjithmonë për mua, sepse gjithmonë e shoh në lojtarët e fortë. Atëherë të rikthehemi te pjesa e dhomës së bardhë. Në momentin që ishte Dezarfi zi për Ilnisën dhe Meritonin, automatikisht pasaj kur e morën vesh që Egla ishte te dhoma e bardhë, u lidh që dhe ata atje do të shkonin. Por gjëja që më bëri përshtypje ishte fikja e Ilnisës në momentin që pa Eglën. Ishte, domethënë, i ul saati direkte. Edhe unë e thash dhe do ta rithem që për Ilnisën, nëse do kishte dalë tamam siç duheshe, duhet kishte dalë po atnat, sepse siç Egla atnat vulosi fitoren e Big Brotherit, atnat Ilnisa vulosi humbjen e Big Brotherit. Domethën Ilnisa për mua është e përjashtuara, domethën eliminohet, nuk kthehet në shtëpi. Meritoni dhe Egla kthehen në shtëpi. Ilnisa realisht, edhe pse mendova, realisht kur i pash ata të tre, mendova që do ndryshonte pak gjendja e çfarë ishin brenda në shtëpi. Por Ilnisa absolutisht, Ilnisa po sillet akoma më keq me ofendime të papara. Egla po e luan shumë bukur. Egla i kërkoi falje. Edhe pse i thash meriton që ti s'më dëgjove, unë e bëra, kurse ai nuk e bëri. Pastaj edhe Meritoni po tregohet inteligjent, shkoje përqafoi Eglën për ditëlindjen, bën ato boksin që është një ndër dhe ato besoj do arri klikime shumë të mëdha që po i mësonte. Ishte shumë e lezetshme, domethënë u afrua. Çfarë do thotë? Kjo është inteligjencë që ti po kupton që nëse un vazhdoj të njëjtën gjë siç vazhdova brenda në shtëpi, atëherë rezultati është që populli do më nxjerr jashtë. Ai e kapi, kurse Ilnisa vazhdon prapë me ofendime dhe sidomos ajo urimi i ditëlindjes për Eglën ishte katastrofare. Do ta vazhdojmë këtë bisedë sepse Meritoni ka bërë dhe një premtim, edhe dua të të pyes pak a do ta mbaj premtimin apo jo dhe me sa duket me dinamikat që po krijon tek dhoma e bardh, un kuptoj që jo, por mbetet për tu parë. Vetëm pas pak fillimisht do të shkojmë në pak publicitet dhe rikthehemi sërish.
Dëgjuam Aqua Passata, po në fakt mes Egles Meritone dhe Ilnisës duket sikur asnjë gjë nuk është më të shkuar. Duket sikur e shkuar vazhdon të jetë po njësoj, me të njëjta dinamika, edhe me të njëjtën fantazi në gjetjen e shprehjeve që përdor Egla. Nuk e di pse, por un kam filluar të mbaj shënim realisht. Pa shkrydhja që ishte një gjë e jashtëzakonshme. Dëgjoj, Egla po hoqi shkrifët. Po shkrifët. Po nesër, ajo e përdor tamam si Shqipëria mesme. Dëgjoj, Egla po hoqi këto batutat e veta, këto thoni nuk është më Egla pastaj. Mm-hmm. Të dali, nuk e di si t'ia vë emrin, po që se ku përkufizon asnjë gjë tjetër Egla. Do të thonë batutat janë tipike, siç tham. Majdanozi, mustaqe, tu mërzit mustaqe aty. Kjo është Egla, pra prandaj është e këndshme Egla në ato që thon. Normal që edhe në izolimin është e dhomës së bardhë, normal që ajo do jetë, sepse nuk ka se si të ndryshoj gjithë lojën apo strategjinë e saj. Mund të bëhet pak më e butë, mos të gjuaj të tjerët po them me ujë. Apo në këtë forma, po në, oh, në fund. Atje do frenoj, por nëse Egla ndryshon 100%, po e themi, nga e bardhë në të zezë ose nga e zezë në të bardhë, atëherë asnjë nuk do ketë më kuriozitet për të ndjekur Eglën, dhe ajo e di që ashtu e humb fuqinë e saj. Egla duhet të jetë Egla ajo që është. Okej, okay, ti heqim pak ato gotat e ujit, gotat e verës, se ai syri meriton të bë shumë problem i madh, sikur çka kishte ndodhur. Ta çonin direkt në spital. Thjesht e zmadhojnë sepse i duhet meritonit për ta bërë këtë gjë për lojën. Çdo gjë atje zmadhohet, sikur çimën e bëjnë tradhë, unë kam thënë gjithmonë. Dhe me që jemi tek kjo pjesë edhe tek ngacmimet, por u fol shumë gjatë që në fakt meritoni ishte ai që po e përndishte Eglën, dhe të gjithë menduan në një pikë që gjeti atë, po them, pikën e dobët, sepse Egla është shumë e kujdesshme për të treguar dobësitë e veta, nuk ka treguar të paktën deri e ruan shumë mirë veten. Dhe si të duk ty meritoni në këtë rast, edhe automatikisht edhe Ilnisa, edhe pse po dëgjoja pak Julin që ka që dje që po aludon që Ilnisa nuk e meriton këtë gjë, sepse ishte meritoni ai që po e përndishte Eglën. Dhe prandaj u agravua situata, kështu që sipas Julit, un po citoj atë që dëgjova, Juli thell do donte që brenda shtëpisë të hynin dy vajzat, por tha unë e di që nuk do bëhet kjo, thjesht do vi Egla e të Meritoni. Po sepse e di edhe Juli që lojtarët më të fortë janë Egla dhe Meritoni. Kurse Ilnisa e di çka ka treguar që në fillim negativiteti nuk e di, ajo e ka të stampuar. Edhe më vjen shumë keq për atë, sepse nga gjithë ky Big Brother unë mendoj që Ilnisa do dalë shumë e humbur, nuk dela absolutisht e fituar në opinionin që ka krijuar publiku për atë. Kurse për ndjekjen do thoja që vërtet meritoni e trashi pak muhabetin, nuk duhet ta çonte deri në atë pikë, se fund fundit, jo, realisht po ta shikosh, se tani po e kujtoj skenën, ishte Egla që kërkonte pak ujë dhe ishte Ilnisa, sepse fillon nga Ilnisa. Ishte Ilnisa që nuk i lente që të merrte ujë, po atje kanë dy çesma, një që lajnë enët dhe një që mbushet ujë për të, po thoshte të mbaroj unë të mbaroj unë të laj enët, pastaj vazhdo ti, ndërkohë që s'kishte asnjë gjë të keqe, vazhdo mbushe, sikur sa do ujë do mbushte Egla për një gotë çaj. Edhe Meritoni hyri në mes dhe pastaj filloi Meritoni. Do me thënë, iniciatore ishte Ilnisa, kështu që Juli ndoshta se ka parë që nga fillimi situatën dhe unë e hedh komplet poshtë deklaratën e Julit. Pastaj si agravoi situata është gjë tjetër. Por ishte një përndjekje, pastaj Egla nuk është se kanë përndjek vetëm Meritoni, të gjithë nga mbrapa i shkojnë. Dhe është e çuditshme. Kështu që ata e rrisin vet, duan s'duan Eglën e rrisin vet, dashje pa dashje, por nuk e kuptojnë këtë gjë. Edhe ndërkohë që ajo është në dhomën e bardhë, ata vazhdojnë me. Ata vazhdojnë diskutojnë akoma sepse e din tani që dhoma e bardhë ka marrë një shikueshmëri shumë më të madhe. Është formuar pak bigu, gjithë njerëzit janë kurioz të shikojnë çfarë ndodhi me ata të tre. Po, sepse është një trekëndësh i fortë dhe është trekëndësh i fortë. Pavarësisht që është dihet pak a shumë se kush do dali, inshallah s'ka surpriza, por që shpresojmë dali Ilnisa. Tani po mendoja diçka ulta, sepse okay, është kjo dhoma e bardhë, janë të tre personazhet që ndoshta po përfliten më shumë gjatë këtyre ditëve, por janë edhe këta të tjerët aty brenda. Kaq e vështirë është të tërhiqësh vëmendjen, po them, nga ana jote pa përmendur këta të tre. Po sepse kjo është e keqja, varet çfarë loje krijon ti në fillim dhe asnjëri nga ata nuk është se ka krijuar një lojë të vetëm për të qenë qendër të vëmendjes. Gjithë janë kapur mbas të tjerëve dhe shumica, siç e thash, është kapur mbas Eglës. Tani që Egla nuk është më,
Mbas kush do kapen? Mbas njëri tjetrit nuk kapen, se çfarë do kapet për shembull Juli me Eriolën, Juli me Franceskën. Do bëjnë muhabete që te publiku nuk është se kanë shumë interes. Mm-hmm. Kështu që edhe mbas meritonit janë kapur, edhe mbas ilnisës për atë negativitet, për ato ofendime që janë kapur mbas tyre personazheve. Këto personazhet janë izoluar tani në një vend tjetër, kështu që ata prandaj e kanë bërë vetë që të vinë deri në këtë pikë që mos komentojnë ose mos shikojnë, ti bie pak shikueshmëria e tyre dhe e kanë kuptuar. Sidomos pra, Juli, më pëlqeu shumë ajo deklarata që tha dje, që ne tha ata e morën u favorizuan. Ata nuk është se u favorizuan nga produksioni. Ata e favorizuan vetë veten e tyre me lojën që kanë bërë, që kanë bërë në fillim dhe erdhën deri në këtë pikë. Mirë, përpara se të të pyes, pra që nuk mendon që do të ketë një personazh që do bëhet faktor edhe nga ana tjetër e shtëpisë, do të shkojmë një herë në pak, do të shkojmë në këngë, do të shkojmë ke Hamas nga Mahmoud edhe Angel. Vazhdoj të jemi me Oltën dhe po diskutojmë për Big Brother VIP dhe për ta mbyllur me këtë shtëpinë e bardhë. Na kanë ngelur dy elemente. E para që meritoni bëri një premtim në një prime më përpara, në momentin që ishte në nominim Ilnisa dhe u thriton me kë ishte, nuk e mbaj mend tani. Nuk e di me kë ishte nominim, nuk e mbaj mend asonë. Nisa, ishte ai momenti që Ilnisa rrezikonte që ta lindte shtëpinë më përpara dhe meritoni bëri një, po them, publikisht i thashë në momentin nëse ti del do dal edhe unë. Me Ledionën. Me Ledionën, bravo. Tani vazhdon ta mendosh se mund ta mbaj premtimin duke qenë se brenda dhomës së bardh ka krijuar një, po them, afrimitet më të madh me Eglën, edhe duket sikur kjo gjë po e revolton shumë Ilnisën. Ilnisa ndaç revoltohet, ndaç triurt, Ilnisa e di që do dali, por Meritoni mendoj që nuk është budalla, edhe Meritoni e di që do dali Ilnisa, dhe nëse Meritoni do mbante premtimin, nuk do argjonte as edhe një orë që trinte tek dhoma e bardh, do kishin dal. Por Meritoni do që ta vazhdoj lojën, prandaj po bënte sakrificën për të ndërtuar te loja e bardh. Mendoj që nuk është ajo budallaq që mos e ketë kuptuar që Ilnica do dalë. Kështu që ai premtim bie poshtë. Sepse ai duhet mbaj premtimin e djalit që gjysma do i shkojë djalit tim dhe gjysma për fëmijët autik. Kështu që është më fort kauza. Kauza është më fort kauza se sa Ilnica, se Ilnica po ta doje prej jashtë. Që Ilnisa nuk humb. Jo, është aty. Sigurisht. Dhe e fundit fare ta mbyllim me ditëlindjen e Eglës, duke ja uruar dhe ne edhe pse nuk na dëgjon. Por urimi i Ilnisës po prandaj them nuk ndryshon dot ajo. Ndaç futen në dhomë të bardh, ndaç në të zezë, ndaç portokalli, jepi nuanca si të duash ti. Ilnisa e ka të keqen brenda edhe nuk rrit dot pa e shfaqur. Domethën ajo ka kultivuar ose është mësuar ose nuk e di çka ka ndodhur me jetën e asaj të jashtë që vetëm të keqe. Të mirën mund ta ketë në një përqindje 0.01% dhe nuk i del dot dhe me dash ajo. Ndoshta kështu e nisi dhe ajo rrugëtimin dhe tani nuk e ndryshon dot më këtë pjesë, po themun ndoshta. Mirë, tani dua të kaloj pak tek vëllai në thojza i Hidit. Edhe askush nuk e kuptoi ose të paktën tani mund të thon dikush prej tyre që tani është gjë se ne e kuptonim, po donim të përfitonim. Mua më duk sikur askush nuk e kuptoi, edhe pse më vinte pak përqeshur, sepse Heidi nuk e kishte seriozisht. Jo, Heidi qeshte. Qeshte, domethënë dinte vetëm për ciptas disa gjëra, çfarë kishte thënë produksioni dhe ato po thoshte dhe nuk po e zgjaste më shumë, pavarësisht se ka pasur dhe një diskutim me Romeon, jo po kur futesh në mes të vllajt dhe motrës për t'i pajtuar me këtë idenë që ata nuk pajtohen për gjërat që kanë ndodhur dikur, por si reaguan këto? Mua më çuditi që kur hyri Lidi, domethënë mënyra e komunikimit ose dialekti nuk ishte njësoj një. Mm-hmm. Kjo Dursake, ai nga Veriu nuk kishte lidhje fare dhe ata duhet e kishin kapur. Plus ajo historia më lanë në Durrës dhe hiku, kush është ai prind që le fëmijën në Durrës dhe merr rrugën për në Itali. Ne nuk lejmë dot një qen që rrim me atë, afeksionohemi dhe na vjen keq që qoftë edhe për dy ditë që mund ta kemi. Mm-hmm. Edhe nuk e di si bëri përshtypje që sidomos aty jetë mirë që e mban veten për super inteligjent. Mos jam ndonjë njerëz që mund ta kenë bër këtë gjë. Thjesht po aludoi on tani. Absolutisht, nuk ka prind që e bën atë
nuk duket shumë e çuditshme, por pak nga dialekti pse nuk e kapën, sepse edhe Julia mban veten për inteligjente dhe jetë miri po ashtu. Okej, po e përjashtoi pak Romeo sepse ishte shokuar se vllai dhe o boboça ka menduar, e kupton? Por këta të dy edhe prisja... u emocionuar si gjithmonë. Po po, Romeo. Si, po po normale. Pastaj doli me deklaratën një vllai Heidi dhe vllai. Dhe vllai normale. Gjithmonë që del edhe bëhet kështu si superhero. Dhe më pëlqen Romeo her pas here me këto nuancat e tij emocionale. Unë mendoj që nuk e bën falso, po, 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 ashtu është, dihet që ashtu e ka, ashtu e ka në të vërtet. Është e vërtet. Hyrjet e reja përveç lidit që ndoshta është më i riu që ka hyrë dhe do të shohim pak edhe dinamikat, edhe pse ka filluar edhe ai me diskutime, me sa po shikoja para pak. Por dua ta nis nga Graciano, se gjithmonë e kam thënë e treta e vërteta, a do jetë e vërtet për Gracianon? Si e mendon? Nuk e shoh fare si lojtar. Graciano thye 30 herë, po atje do jetë në vend, nuk ose do përparoj më përpara. Nuk më jep asnjë gjë Graciano, dhe kur ishte bëri atë nominim që bëri midis Heidit, Romeo dhe Lisin, që nxori Lisin një herë dhe një herë në dorë ajo kutia Pandorës dhe e shfrytzoi, por nuk e shfrytzoi me zgjuarsi, thjesht e shfrytzoi për inat të Romeo, sepse aty duhet fillonte, nëse do ishte lojtar për mua, atëherë duhet fillonte loja e Gracianos, duhet nxjerrte nominim Romeon, Ilnisën ose jo Ilnisën, Romeon, Meritonin edhe Julin, këta lojtarët, qoftë ti do di e lojtar. Atëherë ti nuk je lojtar, luan për inat të Romeos edhe për qef mbetje. Për qef mbetje dhe djeg një lojtar që nuk të prish punë si Lisi. Liami dhe Jetmiri. Tani me dhomën e bardhë që u krijua, Jetmiri ka filluar prapa të bigun e 2010-s që unë e kam thënë, edhe vazhdon ka këta personazhet, jo pa i kështu, jo pa i kështu, fut ato intrigat, sepse ka që është të hedhi pak benzin zjarit, këtë bën Jetmiri dhe vazhdon, pastaj kur vjen Prime nuk kam koment edhe kujton se është lojtar. Kanë evoluar gjërat, jemi këtu e 14 vite para dhe un po të futem, do ndryshoj komplet strategjinë asaj që kam qenë 14 vite pa, para, sepse se nuk kanë kaluar vite. Kanë kaluar vite. Jemi më e pjekur, më e maturuar, di disa gjëra. Jetmiri realisht prisja diçka ndryshe, edhe, jo sepse un kam pasur muhabet me Jetmirin, po duke parë që në ato komentet që bëheshin mbas Prime-it ose gjatë Prime-it ka qenë flak, kurse atje jo shuar fare. Dhe në fakt bëri përshtypje, edhe mua më ka bërë përshtypje, sepse përderisa ti ke hyrë në shtëpinë e Big Brother, ke gjithë vëmendjen dhe normal që nuk mund të rish edhe të thuash, jo po nuk kam unë asnjë koment. Atëherë për çfarë je aty? Ka gjithë vëmendjen aty e komentuesve dhe komentuesit un jam shumë e sigurt që i ka zgënjur. I ka zgënjur totalisht. Mendoj unë. Po Liami, si po të duket në këtë rihyrjen e ti, pavarësisht se hyrjen e parë kishte shumë të shkurtër dhe pa, të bujshme. Po, dhe të bujshme. Unë mendoj që Liamit, po i... edhe Liamin, të them të drejtën, nuk është fajin që nuk e shikoj si lojtar, unë jam më sinqer se ç'duhet, por Liamit po i bën mirë për atë bujën që ju bë, sepse do s'do jemi njerëz, nuk kemi pse ta paragjykojmë për një gjë që ai di vetë se si është e vërteta, sepse ne ai ç'duam edhe gjërat e tjera i shtojmë nga mbrapa, se na pëlqen kur tjetri është keq, kur i bëhet keq, ne lumturohemi, nuk lumturohemi kur e shohim mirë, edhe më shumë edhe mua më bë qefi që kur e mora vesh që do rifuteshe, po jo për loj, thjesht të pastroj pak atë imazhin që ja bën pis. Vetëm për këtë e shikoj Liamin. Kështu që Liami të rridhe një javë, dy javë dhe pastaj Titi. Liami Graciano jetë miri. Se është kot. Mirë, unë dua të të falenderoj shumë e dashur që ishe me mua dhe do të mirëpres sërish me shumë dashuri sepse e di që dinamika do ndryshojnë. Big Brotheri do të zgjasi. Do të zgjasi, por Egla është fituesja, sado që të zgjasi. Në fakt ti e ke thënë që më përpara kësaj gjë, kështu që vazhdon ta ruash të njëjtën linjë dhe do ta shohim deri në fund. Të falenderoj dhe të uroj një ditë të bukur në vazhdim. Faleminderit edhe ti. Ndërkohë miq, ne shkojmë në publicitet dhe rikthehemi sërish në Live from Tirana.